Përshëndetje, sot kemi një temë shumë të rëndësishme që ka të bëjë me veprimtarinë më të domosdoshme të një sipërmarrje dhe ajo ka të bëjë me planin e biznesit. Përpara se të flasim për planin e biznesit, edhe njëherë u rikujtoj kush janë elementët kryesorë të një sipërmarrje të suksesshme dhe mu në krye të figurës kemi planin e biznesit. Përveç se informacionin që do të ketë sipërmarrësi, produktin e duhur, tregun e duhur, përparësitë konkurruese dhe përgjegjësinë personale, veçanërisht etikën që do të ketë sipërmarrja. Shumë e rëndësishme për një sipërmarrje është organizuesi i planit biznesit, i cili ka disa elemente shumë të rëndësishëm dhe çdo sipërmarrje këtë plan biznesi do ta ketë në tavolinë, sepse ajo është dhe objekti monitorimit dhe kontrollit të organeve dhe institucioneve tatimore që e bëjnë biznesin të ketë akses në veprimtarinë e vet. Organizuesi i planit biznesit në krye ka emrin e sipërmarrësit, ka emrin e biznesit, ka dhe kontaktin, informacion, email, numrin e telefonit, numrin e faqes, zyrtare të biznesit e tjera. Kush janë elementet më të rëndësishëm të këti organizusi? 1. Vështrimi i përgjithshëm i produktin, nevojat e tregut. Dhe konkretisht, këtu në këtë element, biznesi du të ketë parasysh. Cili është produkti dhe shërbimi që ai ofron? Cilat janë nevojat e tregut, pra kush është profili i klienti tipik i ati klienti që është në të mirë të biznesit, pse duhet të realizoni këtë sipërmarrje dhe si ndikon ajo në shoqëri. Ky është vështrimi i përgjithshëm mbi produktin dhe nevojat e tregut. 2. Duhet të dihet mirë në këtë organizues dhe të jepet qartë historiku i pronësisë dhe punës. Pra, duhet të ketë vetë pronari i biznesit dëshmi që ju jeni përgjegjës dhe jaftë si sipërmarrës, përvojat e nevojshme, arsimimin në lidhjen me produktin dhe tregun, dhe sa më shumë ti kesh këto dëshmi, aq më i besueshëm je ti si biznesmen për të organizuar këtë sipërmarrje. Një element tjetër shumë i rëndësishëm është produkti dhe shërbimi detajuar. Pra, përveç produktit dhe vështrimit të përgjithshëm të produktit, specifikohet detajimi i produktit. Dhe konkretisht, kush do jetë produkti konkret që do të ofrojë biznesi? Si do të shpërndahet? Si do të kontrollohet cilësia e prodhimit? Pra, këto janë element ku biznesi ka specialistët e vetë që merren në mënyrë të tillë që kur të filloj prodhimi i këti produkti të jenë si ndimes e madhe për të ofruar atë. 4. Kemi vlerësimin e nevojave të tregut. Cilat janë nevojat e konsumatorit dhe të tregut? Cili është profili klientit tipik? A ekziston për studimin e klientëve dhe të tregut ky vlerësimi nevojave të tregut? Pra, kjo është shumë e rëndësishme, sepse mi bazë një statistike dhe mi bazë një studimi, vetë biznesi nxjerr kush është kategoria klientëve, kush do të jenë përfituesit, kush janë nevojat e këtyre klientëve dhe në këtë mënyrë rrit kërkesën për biznesin e tij. 5. Avantazhet konkurruese. E kemi përsëritur disa orë më përpara se sa e rëndësishëm është ky element, por në organizuesin e planit të biznesit duhet të specifikohen dy ose më shumë avantazhet, por më të rëndësishmet, sepse biznesi ka shumë avantazhe, kush janë ato më të rëndësishmet në mënyrë të tillë që ai të konkurrojë me biznesin që ka përkra, përball, ngjitur apo që është një konkurent shumë i fortë për të. Etika dhe përgjegjësia sociale është një element shumë i rëndësishëm i këtij organizuesi dhe konkretisht cilat janë disa nga sfidat etike të biznesit tënd? Çfarë plani duhet të ndërtosh për të përcaktuar përgjegjësinë sociale? Pra, brenda organizuesit
vet biznesi duhet të bëjë një plan të detajuar të sjelljes etike, të komunikimit etik, të mënyrave se si ai realizon komunikimin me bizneset e tjera dhe me klientët në treg. Një moment shumë i rëndësishëm i këtij organizuesi është operacioni dhe menaxhimi, ose mund të themi më mirë, vetë biznesi nuk bën vetëm një operacion, por bën shumë operacione, pra shumë veprimtari dhe menaxhimi i tyre. Dhe konkretisht këto janë të radhitura si më poshtë. Çfarë lloj prone ka biznesi? Ku ndodhet biznesi? Çfarë objekti është? Çfarë pajisje ka? Burimet njerëzore, pra të punësuarit që ka brenda biznesit, çfarë aktivitetesh të menaxhimit kryen, pra blerje, shitje, marketing e tjera. Një, mund të themi, pika më kulminante dhe më e rëndësishme, ose mund të themi ajo më themelorja e këtij organizuesi, ka të bëjë me atë që biznesi lufton për të fituar, lufton për të ditur të ardhurat e tija, dhe konkretisht ka të bëjë me kontabilitetin dhe financat. Dhe kjo element ka të bëjë veçanërisht me potencialin financiar që ka biznesi, me kërkesën për financimin e sipërmarrjes dhe më pas me një plan të detajuar financiar që duhet të artoj vetë sipërmarrja. Dhe këtë ne e shikojmë pikërisht në këtë moment. Atëherë ne thamë që plani financiar është një moment shumë i rëndësishëm i vetë organizuesit të vetë biznesit dhe konkretisht ka të bëjë me kontabilitetin dhe financat. Dhe do ta shikojmë të paraqitur në këtë mënyrë. Biznesi përcakton të ardhurat, disa kategoritë të ardhurave që ai krijon dhe i mbledh ato dhe krijon nën totalin e të ardhurave, por gjithmonë bën një krahasim vitin e parë, vitin e dytë, mund të ketë edhe vitin e tretë, por çdo vit biznesi e bën këtë planifikim dhe nxjerr nën totalin njëkohësisht në lek të ardhurave për vitin e parë, për vitin e dytë. Dhe mund të jetë me plus, mund të jetë me minus, pra mund të jetë balans, kjo varet nga vetë veprimtaria e biznesit. Më pas, shikojmë që përveç të ardhurave, e rëndësishme për biznesin janë shpenzimet që ai bën në sipërmarrjen e tij. Dhe ka të bëjë pikërisht me koston e mallrave, veçanërisht përsëri në vitin e parë, në vitin e dytë, dhe konkretisht e kjo kosto llogariten të gjitha shpenzimet që argjon biznesi për të kryer veprimtarinë e vet dhe duke e krahasuar. Dhe më pas shikojmë dhe bën një krahasim për të dalë se me çfarë fitimi do të jetë biznesi. Dhe konkretisht del tek fitimi bruto, që ka të bëjë me diferencën midis të ardhurave dhe kostos së mallrave, të cilën e kemi përsëri në lek dhe në rast se ne e kemi thënë në temën e mëparshme, në rast se sasia e të ardhurave do të jetë më e madhe se sa shpenzimet, detyrimisht fitimi është pozitiv i biznesit, në rast të kundërt ai është negativ dhe në rastin tjetër kur të ardhurat përputhen me koston e mallrave sigurisht që ai është i balancuar. Gjë që kjo nuk intereson shumë biznesit sepse ai duhet të ketë diçka më njan për të vazhduar veprimtarinë e tij. Vazdojmë, përsëri është një element shumë i rëndësishëm shpenzimet operative të biznesit, sepse biznesi ka dhe shpenzime operative përveç shpenzimeve të domosdoshme për blerjen e mallrave dhe këto kanë të bëjnë me pagën dhe personelin, kanë të bëjnë me zyrën dhe pajisjet, me marketingun dhe shitjet, me shpenzimet administrative, me të ndryshme të paparashikuara që mund t'i dalin biznesit, dhe më pas del në totali i shpenzimeve operative dhe këto të krahasuara në vite, në lek, si pas veprimtarisë që ai bën. Dhe fitimi neto nga të gjithë këto element që përmëndëm, për para taksave që du t'i paguaj vetë shtetit, vetë biznesi i përlogarit në këtë mënyrë duke bërë diferencën midis fitimit bruto dhe shpenzimeve operative. Pra fitimin bruto ne nxorëm sa ishte në krahasim me diferencën midis të ardhurave dhe shpenzimeve në përgjithësi dhe më pas ky fitim bruto
bëhet në diferencë me shpenzimet operative dhe del një fitim që i ngelet vetë biznesit, por nuk është shitia i komplet, sepse fitimi bruto është i përgjithshëm për gjithë veprimtarinë e biznesit. Më pas, ajo që i ngelet në vetë vete është fitimi neto, ajo që prek dhe ka vetë biznesmeni. Një moment shumë i rëndësishëm është disa borxhe ose kredi që mund të ketë biznesi për t'i përllogaritur në shpenzimet e tij, dhe konkretisht kemi fondet e kredisë të biznesit të ri, të cilat mund të jenë zero, mund të jenë shumë, mund të jetë një, varet se sa ka operuar biznesi për ta marrë atë në mënyrë të tillë që ta ketë ndihmuar atë në sipërmarrjen e lirë. Dhe kjo njëkohësisht krahasohet në lek dhe barazohet konkretisht në të gjithë veprimtarinë e tij. Pra, kjo ishte tema për sot. Faleminderit.